Duke marrë parasysh nga fakti që javët e fundit ka pasur një sër thirrjesh nga kandidatët për debat, si dhe ka pasur një sër përpjekjesh nga institucionet e tjera për të bërë një debat për Tiranën, por fatkeqësisht debati akoma nuk ka ndodhur. Duke përfituar nga fakti, si vetmi kandidati pavarur për Bashkinë e Tiranës, do doja të bëja thirrje kandidatëve për të gjithë kandidatëve për Bashkinë e Tiranës, të pranonin një debat përpara qytetarëve me pyetje nga qytetarët për çështjet dhe problematikat që ka qyteti jonë dhe jeta jonë e përditshme. Sepse vetëm në rrjet kësaj sfide, vetëm në rrjet një debati, qytetarët mund të shikojnë dhe të vlerësojnë realisht alternativat dhe pikpyetjet që kanë dhe që ofrohen gjatë këtyre zgjedhjeve. Unë besoj që Tirana ka nevojë që ne të diskutojmë dhe të shprehim qartësi dhe hapur nëpërmjet një debati dhe sfide të tillë, alternativat që ne ofrojmë dhe zgjidhjet që ne ofrojmë Tiranës.